Letrale, empatia valle, në radio televizion e isko korqa, pali kërava të men. Të i dishe një nevima të kuqesi, të romani i qip. Baktali mjansar, e romandi a që sukar di kipe. Amare spitalate Korça le aparature në vekaj të oven lazëmi sa amare di sot nëngje. Amare spitalate sa di qena undile në ve butja, ka ja kale institucionja të oven palato standartja të europiace. Amaro drejtoria kale spitalako de la e kinfo ka e penela meni si nambut lo shale, ka ja maro ra i peqer da sa kale investimia a kale spitalace Korça. Sostari si ne breshaka i nëjsi ne bugjeti a kale spitalate. Sardicena mare kohojaj sa le për dhe buniste ka i qhuvej në vordona apo disut ne. Nana i shukara mare nga vengje ka ja ka le kohoja të u ven për dhe buniste. Sto starta sa vena, hatarena puvja ka i nashtin të qhuvejlen të butja të blesha. A ka le shja mare komuna dhe nasinfo ka i sarea ka le kohoja të pira venlen ka i opanja të nashen po shukar ma të u venlen problemja. Ako va i venda në lasbare problemja, a ka le pan që ga vende amare rajoneste. Sardicena da hana ushtindi le ojva ka le ga vendar veshut ne. Sarotale e mokolone istale purane ka janë në shafqa a ka le ga vende. A kja istali ka to i gbare problemja a ka le ga vende. Ka ju gjarena të quve vas amarora i pe. Sostar manjolape si investimja ka le ga vende ka i bisterdile amare ra i pestar. Andi dis maliqi si bresha ka i nanaj e këndra rabilitimi sa o dole gjuvlenje ka istale të konflikti për omencar. A kja komuna rodela ka jo institucionja të vajdenje ka të këndre, ka jo gjuvlara kla, ma të gjuvlon të droma, ka i te marion për familindar apo për omendar. A ka lesi të ushtela kja këndra ka i te ovjo të kurtari pe a ka le gjuvlenje problemencar. Amare dizate po gradeci, komuna Hatareda, ka to jik tanaka istale betonencar, em ka qeri dik shukar investimi, amare disut nengje a kale komunate, ka istali jek dis turistik. A kja komuna te qeri investimia, ka i te qeri shukar butja a kale taneste. Buqa buka u shtelji ka to shatrivanja, ka i nanaj amare dizate. Amarora i për një kadas ka t'i i këthami ka i sa o dole disut ne ka i majna të hataren për vordona apurane të i gjanën të lena kja certifikata ka i mate i dëllar takse për vordonesqe. En për vordona hatarde purane biknena le sasru nëngje të servisja ka i qedena purane vordona. Ando gav shtylla na naj maj but ka do deshu panç familje, so staro but ga utne nashle e mbeshena to diza. A ka le thaneste nashle a ka le familje ka i qerena u zmeti pe talende, pe puvjende, e mpe dobi qende ka i silen sarbra qe ka na e mvavera butja. I komunati disbilishta le das të qereda ka le droma, ka i hatardile ka të bare vordona, ka i naqena ka le dromende, ka i gjeleda të të gav ponçara. A ka le investimja të qeredi komunabilishta ka le dromende, ka i mate anet problemja të vordona. Po e mo ga utne, na naqena ka le dromende. Amaro prefekti Qarkos Kokor Qaldori Spirodhari, qërdas ka to je kidi pej sa o dole ekspertja, ka ja mare dizate majna të vajden, je ka to bare tacia, ka ja mare dizate të aneto familje të disut nëngje të tipe, ka ja ka le familje ma të hatarene të pabereno ka shta, po të tation ka to tedi, ka majna të vajden amare dizate korqa. O gaut ne ga vesh që kapshtica një klistile e mastar deodroma ka ja ka le vordona bare, ma te qerena ka le ga veste, sto stara kja firma tap, i si trim besha ka e koha dasle në dromenje, ka e hatar dasle nga to bare vordona ka e na qena ka te. Rodena ka ti firma te qeren lenje droma, ka e te muqena ka le vordona te qeren butja. Amari shërut një sasimjasi dhe la e kinfo ka i kato statistike, di kasa ka i budisut ne, lena kato këndrejt e sasimjasi sa pe procedure ka i majna a ka le manusha. A kja si kavela ka i amari populacija i si la info ka i gjana e mlena rekomandimja pe sasimjasi.
Andi disbilisha i si trimbrish ka ja kja komuna le das projekti ka ti ministria e financiaci ka i te qeredo qera do le familinji ka i sa le qërore. Im nashtin te qeren pe qera sa qati e udara avlinja e mbut butja vavera. A kja komuna de la je kinfo ka jo but familje nashtin te lempe tapije i qerenje. Po a kalesje palato formularja manjolla peso tapije i qerenje so starakova programi nashtin te qerej sa kja aplikacija i qerenje ka i te ledhi komuna. Amaridizate i si qera ka istale i puranej misi a zëri ka i deperen, em të astaren ili maksëmen apo manushen ka i na qena ka le puranej qerende. Amari komuna qereda ka to jek shukar butja ka i dela aberi e saj bjenge ka i sile na ka le qera ka i te avenim të qerenden apo të hatarende. Sosta nashtin të mu qena kal sar istale pelarde em hatarde. Amaro shirut në edirama, lo amare dizate im gjerdas je kato kidipeti këndrat e maksmenjë amare dizate korqa. Ka i dena so mesajji, ka i kandidati ka uvel amaro shirut në sotira i shfilo amare komunace ti diz korqa. A kja informacija dena sa amaro shirut në ministeri edirama, ka i okova i stalo o maj shukar kandidati tu mare komunace so sta qerdasem ka qeret, da apo shukar butja tu mare disut nengje, em gaut nengje, a ka le rajoneste ti diz korqa. Shumë lendi klen i nevimat ati romani qip, shukar dikipej të vavera emisionja a ka të radio televizioni korqa.